Në një deklaratë të posaçme për mediat, ish ministri i Brendshëm Semir Tahiri ka deklaruar lënien e mandatit të deputetit. Me tone të ashpra ai nënvizoi se do të heqë dorë nga çdo pushtet për t'u hetuar si qytetar i thjeshtë. Ish ministri i Brendshëm Semir Tahiri nuk do të jetë më deputet i kuvendit Shqipërisë. Ish ministri në hetimin për dosjen Abile përmes një konference për mediat njoftoi se ka vendosur që të tërhiqet nga mandati i deputetit për të përballur me drejtësinë si një qytetar i thjeshtë. Tahiri deklaroi se nuk ka nevojë për mandat apo imunitet për të mbrojtur, ndërsa shtoi se kjo nuk është ndeshja e fundit, por e para, duke premtuar se betejë do të vijojë. Dhe pikërisht pse nuk jam si këta që kanë qeverisur 25 vjet. Kam marrë një vendim për ta treguar edhe një herë se unë nuk jam raca atyre që rinë parlament për pazar a për shpëtim. Unë nga sot dorëzoj mandatin tim deputetit. Deri kur të zbardhet e vërteta e plot, unë nuk do jem deputet. Po një qytetar i thjesht si mbi 2 milion shqiptar në këtë vënd. Por që se ka dhe një koleg të vetëm, që me fjalë dy kuptimshë apo me mërmëritje në nëzë, mund drejtoj gishtin të unë, më e pakta e ka gabim. Unë po pres drejtësinë time ndaj pak durim duhet nga të gjithë. Mbeta unë që dëgjoj Avazin e Saliu dhe Lulin me akuza dhe me të njëjtat akuza që i kam dëgjuar pa marrë ende detyrën. Edi Rama në fillim parlamentit i falenderoi për kontributin opozitar. Ndërsa pasardhësi im detyrë me akuzat për policinë e kriminalizuar ja kaloi dhe Saliu dhe Lulit. Po këta që më akuzojnë mua sot, nga dolën kaq dhimbshur për fushat që me demek lëngonin të mbjella me ashash. Klouni më qesharak i politikës shqiptare, që sulodh duke vjedhur dhe nuk u gjykua kur. Ministri i Brendshëm vrau 4 njerëz në bulevard bashkë me Saliun. As u hetua, as u gjykua. Më akuzon Sali Berisha. Dhe gjithë lugunia që e ka bërë gojën çorape me shpifje ndaj meje, ndërkohë që vetë kanë qenë dhe janë akoma pas murit të pa ndëshkueshmërisë, të pa hetuar, të pa gjykuar për vrasje, për vjedhje, për plaçkitje, më akuzon Monika dhe Iliri, që Zoti e di se nga do t'i kapësh, nuk ka ujtë shenjë që mund t'ja heqin njollën që kanë. Rrie gjoj garën se kush gjen peshkun më të madh, kush e ka peshkun më të madh. Ca thon banda shpushtet, ca në parlament, ambasador lartë e poshtë flasin për mafioz. Në qofse është e vërtet sa pash në media se pas ka dhe në Europë, deputet palaqës si puna Lulit, e këta që kemi këtu, që marrin guximin të bëjnë prokurorin dhe gjyqtarin si çfarë keqësisht e marrin dhe ambasadorët këtu në Shqipëri, atëherë ajo nuk është Europa që unë zgjedh. Unë e di që ka politikan pa kocka e pa byth në Shqipëri. Këtë vend e kanë shitur qindra herë. E po donin Shqipërinë sa çduan për këdhëlljen e kokës nga ndonjë huaj, ky vend nuk do ishte kështu siç është. Njëri vinte dhe më sugjeronte, thoja se nuk isha unë, po ishte Edi Rama koka e trafiku drogës. E kështu shpëtoja unë nga të gjitha. Tjetëri më këshillon të mos fisja se kjo është punë pasioni dhe nervash, kjo është punë logarishë. Unë heshta, trektarët e gënjeshtrave dhe pazargjit dolin në treg. Tani janë bërë gjithë bashkë për balmejën. E pushka top të bëhet. Unë këtu jam dhe doja dalë. Jam përball kujdo e as do përkulem, as do dorëzohem dhe as kam ndërmend ta bëj. Unë nuk jam palaço, si ata që kanë qeverisur këtë vend për 25 vjet dhe sot shesin moral. Unë jam Sajmir Tahiri e s'kam nevojë as për mandat, as për imunitet, as për parlament për të përballur me drejtësinë dhe palaçot e politikës sot e sa të kenë fuqi.